Alberie Hadergjonaj nxjerr sekretin e mbesës Beatrix Ramosaj. Këngëtarja Alberie Hadergjonaj ka zbuluar një bisedë që ka patur me mbesën e saj Beatrix Ramosaj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E ftuar së fundmi në emisionin e diell, Alberie ka treguar se i kishte shkruar një këngë për historinë e saj të dashurisë. Por në fakt, Trixa kishtë vendosur që të mos e këndonte për të mos marrë më vëmëndje nga një e te histori. Është gocë e mençur, me zipres, ka dhe një balad që unë i kam shkruar pas daljes nga Big Brother, po thotë se nuk dua sepse njerëzit do ta personifikojnë. Unë e kam shkruar si teze, e kam shkruar për atë histori, por ajo e ndaloi rreptësisht, po ka bërë përshtypje, një vajzë shumë e mençur, i thash, të gjithë do të përfitojnë, nxirre dhe ti. Më tha, teze, është momenti që njerëzit të më shohin dhe të më vlerësojnë për talentin që kam. Dhe për atë që kam për të dhuruar, nuk dua të përfitoj nga askush dhe më kalon pa fjalë. Është e mirë, shumë pozitive dhe vërtet është shumë dinjitoze, ka thënë Alberie në një intervistë. Mbesa e saj, Trixa kaloi një lidhje me aktorin e humorit Donald Veshaj brenda shtëpisë së Big Brother, por sapo ai doli jashtë, u kthye tek ish partneri i tij, Bora Zemani. Thank you.